Zëvendës drejtoresha e përgjithshme e policisë së shtetit Aida Hajnaj ka inspektuar pikat kufitare në jug të vendit për të parë zbatimin e masave të marra për sezonin veror 2018. Hajnaj tha se në këto pika po punohet me kapacitet të plot. Policia e shtetit po monitoron çdo ditë zbatimin e masave të sezonit turistik në pikat e kalimit kufitar edhe në plazhe. Në gjitha pikat e kalimit kufitar, si në hyrje dhe në dalje, janë shtuar sportelet edhe burimet njerëzore me punojës të policisë kufitare. Me qëllimin e vetëm për një menaxhim sa më të mirë, mirë të lëvizjes në hyrje dhe në dalje të shtetasve dhe me për një shërbim sa më të kulturuar. Edhe lëvizja e mjeteve motorike në det po monitorohet për të parë nëse ajo bëhet sipas rregullave. Gjithashtu janë marrë masat dhe po ndiqen me korrektësi zbatimi i detyrimeve ligjore për sa i përket lëvizjes së mjeteve lundruese dhe të motorëve të ujit. Prandaj duhet të qartësojmë edhe një herë se nuk do të lejohet edhe në vazhdimësi lëvizja e mjeteve lundruese dhe motorave të ujit në rast se vendbazimet ku ata do të lëvizin nuk janë në respekt dhe sipas vendimit të qeverisë. Gjatë kësaj periudhe ka pasur një bashkëpunim shumë të mirë dhe me institucionet e tjera që kanë për detyrë dhe funksion zbatimin e masave të sezonit turistik. Hajnaj tha se policia e shtetit do të qëndrojë në gatishmëri për mbylljen e këtij sezoni turistik pa asnjë lloj incidenti.